Festivali Muzikës Moderne u rikthye në Shkodër në një mbrëmje artistike ku kryefjali ishte kënga e ardhur mjeshtërisht nga artistët e rinj dhe ata profesionist. Publiku i pranishëm në zonën muzeale të Gjuadolit shijoi një natë unike. Ky edicion i 7 që erdhi pas plot 7 vitesh ndërprerje vjen në kujdesin e shoqatës kulturore artistike Prenkjakova dhe me mbështetjen e pushtetit vendor dhe Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, ndërsa ka bërë bashkë emrat e njohur të artit që vjojnë të mbajnë gjallë këtë traditë të bukur që Shkodra ka krijuar ndërbreza. Mana parashikimeve me thanda edhe po falë publikut mrekullueshëm, mobilizimi jashtëzakonshëm i njerëzve. Këto nuk janë rashe të shpeshta, me thanë të drejtën, edhe vetë ky festival që e pat fillimin e tij në 6 edicione që u mbyllën në vitin 2017, pat një pauzë prej 7 vitesh. Dhe rikthimi i tij është shumë domethënës. Edhe gjithçka shpërblet nëpërmjet dorëtokitjeve të spektatorëve. Pikërisht ky festival në gjitha rastet, edhe përpara 7 vitesh, është zhvilluar pikërisht në muajin gusht, ku është piku i turizmit. Po në këtë periudhë turizmi ka marrë një hof të përgjithshëm, dhe më se festivali jonë është pikërisht ai që duhet. E kështu që shpresoj që ndar me sigurisht shante, këtë jetë mos jetë më në 3 net, po të jetë minimalisht në një javë aktivitetesh, të cilat e përmushin më së miri nevojën e gjithë kësaj audiencë të mrekullueshme të qytetit Shkodrës. Me dëshirë të madhe për policia dhe për tipru të tri përballë publikut të Shkodrës, normalisht me diçka ndryshe, me një tingëllime ndryshe, nga që jemi mësuar në gjuhë muzikë nëpër radiot e Shqipërisë. Pra duke si atë tingëllimet europiane, tingëllimet amerikane, edhe mërë dhe muzikës të. Kjo është qëllimi, shtirësia normalisht është e male, normalisht duhet mështetje që për këta dy vjetë nuk kemi pas, për edhe kemi ngellë, si thush, pa aktivitet. Me zhërë dhe dëshira të këne vazhdojnë me qëndru, edhe shpresojmë që në një të ardhme ta halin sënin edhe të këto djemoqa të ri, të cilë kanë dëshirë me bërë muzikë në profesionale, i bajthire i bashkisë normalisht, por edhe atyre enteve private të cilë kanë mundësi me investu të këtë rritë, pra të kultura e muzikës, të muzika e mirë. Festivali do të vijojë edhe për 2 natë me radhë në Shkodër për të përmbyllur mbrëmjen e 9 gushtit në sheshin për para bashkisë.